Ju dërgojmë në qytetin e kampionëve. Kemi ardhur në klubin më të trofeshëm në handbollin kosovar, Besa Famgaz. Por kësaj radhe do të mësojmë më shumë për një super lojtar në këtë sport. Quhet Egzon Gjuka. Përshëndetje, unë jam Egzon Gjuka, jam i lindur në qytetin e Pejës dhe jam antar i klubit Besa Famgaz. Jam 27 vjeçar. Lojtari më i mirë i Kosovës në handball, çdo vështërsi e kalon me vullnet dhe pasion për sportin të cilin e ka për zemër. Përkushtimi dhe puna e palodhshme ka bërë që ai të jetë edhe kapiten i ekipit të tij. Po normalisht, unë si lojtar dhe si person, gjithmonë synoj për më të mirën, pra, së pari normalisht synoj më të mirën në mënyrën ekipore, pra me klubin tim Besa Famgaz, që të jemi gjithmonë kampion dhe fitues kupës, po ashtu edhe në garat europiane të shkojmë sa më lart. Ndërkaq synimi im i dytë është vetë pra të jem sa më mirë, i kam ato pritshmëritë e mia që ja qes veti çdo sezon. Të jesh dy herë më i mirë në Kosovë është një ndjenjë mjaft të mirë, po duhet mjaft punë, mjaft mund, mjaft sakrificë pra që të arrish deri aty. Ndërkaq të gjitha këto unë i kam kaluar edhe mundin edhe sakrificën, po ashtu për shkak të lëndimeve kam pasur edhe momentet këshia të thëma shumë karierën time, por mendimin e familjes, mendimin e klubit, mendimin e shoqërisë, kam arritur t'i kaloj të gjitha ato, dhe edhe vitin e kaluar edhe këtë vit u shpalla lojtari më i mirë në Kosovë. Talenti i tij është i dukshëm në fushë. Kur ai e kontrollon topin, kundërshtarve nuk ju mbetet gjë tjetër pos dorëzimit. Ja, njerë këtë gol, me të vërtet spektakolar gol i tij. Ja, Egzon Gjuka. Sukseset e arritura kanë te kaluar kufind kombëtar, por ka ende kapacitet për të dhënë më të mirën nga vetja. Edhe handbollisti me famë botërore Nikola Përce, që tashmë është trajneri këtij klubi, Pejanin e çmon si aset të fortë. Në Kosovë po ka pak lojtarë të mirë dhe vështirë të arrim tek më të mirët dhe prandaj shumicën e rasteve po duhet të mbështetemi tek lojtarët e huaj. Kemi lojtarë nga vendet të ndryshme, si për shembull nga Brazili, dhe nuk them se janë lojtarë të dobët, por për të arritur nivelin duhet të kemi më shumë lojtarë evropian. Ndërsa, sa i përket Egzonit, pa dyshim që është më i miri në vend, por me gjithate ai mundet më shumë dhe besoj që këtë vit dhe vitin e arshëm do të mundet ta tregoj krejt potencialin e vet. Ovoj godin idu që da pokaži svoj puni potencija. Me handball ka filluar të merret që në moshë të vogël dhe për shumë vite i është bërë pjesë e pandashme e jetës. Po, unë me handballin ka filluar nga mosha 13 vjeçare, kurse tani jam 27 vjeçar, do të thonë më shumë se gjysmë e jetës e kam kaluar në handball. Servitjet e pare i kanë filluar po me këtë palesër në klubin e handballit Besa Famgaz, i cili ishte klubi im i parë, po ashtu është edhe klubi im momentali në të cilin luaj. Në fillim handballi ishte një sport të themi atraktiv për mua. Kemi ardhur së bashku me shoqëri dhe këtu duke argëtuar, po ditë pas dite handballi filloi të bëhet pjesë e pandashme imja. Dhe çdo ditë më shumë dashurohesha me handballin dhe çdo ditë më shumë dëshiroja të kontriboj sa më shumë me handball dhe ja ku jam sot. Këtu, do të thonë, më shumë se gjysma e jetës, siç e thash, jam përsëri në handball. Për të arritur sukses, pa dyshim që duhet kaluar shumë sfida, por me punë arrihet çdo gjë. Po, pra në përgjithësi, pra kur jesh një sportist i cili synon të jesh sportist kulminant, ndoshta duhesh të lësh disa gjëra anash se të tjerët i bëjnë, ndërka që ti nuk mundesh t'i bësh. Së pari është koha e lirë, nuk kemi jashtë shumë kohë të lirë, pra që të shpenzh zësh me familje, me grua apo me shoqëri. Pra je kufizuar në kohën e lirë, gjë të cilën të gjithë e dëshirojmë. Por në handball, në përgjithësi në sport është kjo kohë është pak e kufizuar. Po ashtu edhe ndoshta nëse dëshiron të fokusohesh 100% në sport dhe të fokusohesh 100% në të arrish ato dhe me thonë në synimet që aqet vetit, atër edhe gjëra tjera si për shambull puna, mund të jetë pengesë, duhesh të largohesh ndoshta edhe nga puna, duhesh të largohesh pra
nga një pak që e ke, që të mundosh të sigurosh një pak më të mirë nga sporti. Të gjitha ata sportista, të gjitha ata futbolista, embolista, basketbolista, të cilët i kanë këto gjëra, dhe me thonë e dinë se çfarë do të thotë kjo, nuk është mjaft lehtë, por besoni që në fund javlen çdo gjë që e bën për sportin javlen. Ambicjet e tij për të arritur majat në këtë sport janë reale, krahasuar me kapacitetin që posedon. Këtë vit jemi kampion vjeshtor dhe jemi duke shkuar për vitin e 10 që jemi kampion të Kosovës, pra është një arritur mjaft e madhe dhe është një krenari dhe një privilegj për mua kur një djalë i lindur në qytetin e Pes mund të arritë të ndihmoj klubin e tij të qytetit, pra që të shkoj 10 vite duke fituar titullin e kampionit dhe besoj se kjo do të mbetet në historinë e sportit kolektive. Nuk besoj që dikush në ndonjë klub sado që jetë në cilin do sport që të shkoj 10 vite rënd duke fituar titullin e kampionit. Ashtu ambicjet tona me klubin e Besës janë që si vjetë në garat evropiane, pra kur filloj në muajin shtator, të shkojmë sa më lartë dhe të bëjmë krenar më spari PM, pasaj Kosovën dhe hembolin Kosovar. 27 vjeçari, Egzon Gjuka është shpallur lojtari më i mirë i vitit 2021 dhe 2022 në handball.